Nga billboardet në qytetet më të mëdha në përbot tek top listat e sugjerimeve të guidave internacionale të turizmit, duket se Shqipëria vërtet ka qenë në ndritën e projektorëve këtë sezon dhe sa mirë dhe sa fat që kemi. Ne kemi prekur me dorë vetë Eni në çdo reportazh apo eksplorim që kemi shëtitur, kemi hasur turist nga gjithë bota. Kujt i detyron gjithë ky boom turistësh, do të zbulojmë me një intervistë që ki bërë ti Eni Enkas me ministren e turizmit zonja Mirela Kumbaro. Jemi në Gjirokastër, në Portugicat, në sokakët e këtij qyteti shumë të vizituar nga turistët, bashkë me ministren e turizmit zonjën Mirela Kumbaro. Tani është boshatisur pak, por 5 minuta përpara se të nisnim këtë bisedë, këtë Giro, nëpër pazar, nëpër qafën e pazarit, ishte plot me huaj dhe po më dukej me turistë, po më dukej vetja i huaj në vendin tim. Sepse është në fakt ora 3, është vapë dhe ndoshta njerëzit janë futur paksa në përhije. Por unë kam vizituar edhe në orare të ndryshme këtu, nuk e di ka patur një boom të jashtëzakonshëm që nga festivali i Gjirokastrës, ku unë me të drejtë shtroja pyetje në një nga reportazhet e mia, ku e ka detin ky qytet? Për shkak se kishte aq shumë vizitor, për shkak se kishte aq shumë fluks. Për jetës së vërtetës, ju e keni vizituar që nga festivali, po duat ju them që këtë vit turizmi, po saqërish këtu në Gjirokastër, ka filluar shumë më herët. Ka filluar që në muajin mars, me një fluks përtej pritshmërive, edhe këtë e tregojnë sidomos shifrat në për strukturat akomoduse të hotelerisë në Gjirokastër dhe të shumë bujtinave që janë hapu. Por, përveç hoteleve klasike apo bujtinave, ajo që ne konstatojmë që është një numër shumë i madh familjesh, shtëpish, apartamentesh, të cilat praktikisht kanë hapur dyert dhe janë kthyer në struktura akomoduse. Është shumë interesante si tendencë. Do ta shikojmë se si zhvillohet, po Airbnb-a po bëhet gjithmonë më shumë e pranishme edhe në Gjirokastër. Në këndvështrimin tim nuk ka patur kur më parë, nuk di të them shifra, sepse ja, por ja, them unë shifra. Nga aty është qyteti më i vizituar. Ja, unë besoj që Gjirokastra është ndër qytetet në cilën e ka pas bumin e vizitave më të lartë se të tjerët. Jo thjesht nga pikpamja e pejzazhit dhe arkitekturës, por janë shtuar jashtëzakonisht shumë shërbimet. Po të kthejmë kokën rrotull. Ne ndodhemi tani në atë që quhet qafa e pazarit. Qafa e pazarit ka 5 sokak edhe Gjirokastrit të thonë janë si 5 gishtat e dorës, të cilët shkojnë në për lagjet e ndryshme të qytetit. Dhe kanë lulëzuar të gjitha dyqanet e suvenireve të cilat edhe tregtojnë objekte të vjetra që gjithmonë e më shumë kanë filluar ti, si shtemi ne në Gjirokastër, t'i gërvëlisim në përsunduqe edhe t'ja u dim vlerën, ashtu dhe artizanati ka filluar të prodhoj. Ndërkohë, ky fenomen nuk është thjesht Gjirokastrit. Gjirokastra ka një atraksion dhe një magji të veçantë në çdo lloj momenti të vitit, por ne shikojmë këtë që në Valbon, në Shirok, në Velipoj, në Shëngjin, e shohim shumë në për ujvarat e Gramshit edhe të Malsive të Elbasanit, e shohim në përmet, është shumë e vështirë, njerëzit nuk gjejnë vend për të fjetur, në Tepelen, sidomos në pjesën e malësisë të Tepelenës, ku ka bujtina dhe agroturizme, pra, le të themi që është zgjeruar harta. Ajo që është interesante për të kuptuar, është pikërisht ajo që thatë ju. Është shtuar dhe është numri i turistëve nga destinacionet të cilat deri para 3 vitesh nuk kishin pothuajse fare. Po të lësh Spanjën dhe të vish në Shqipëri është pak e çuditshme. Nuk është më pak e bukur Shqipëria, sepse Shqipëria ka dhe ushqimin fantastik, dhe natyrën të jashtëzakonshme, dhe atmosferën mesdhetare, dhe arkitekturën e veçantë, dhe sidomos ka disa gjëra të cilat janë ende mister për shumë turistë. Ajo që ka ndodhur mbas pandemisë është një dëshire e vizitorëve në gjithë botën për zbuluar destinacione të reja. Gjithë puna që është bërë nga qeveria, nga bashkit, nga mediat, nga biznesi, nga sektori privat, në vite vjen një moment e jep rezultati. A ka patur një strategji, ka patur një fushat publicitare ku janë shpenzuar para për të bërë gjithë këtë, për të ardhur në këtë rezultat? Ma kanë bërë shumë veta këtë pytje, edhe kam një kënaqësi të jashtëzakonshme, si Gjirokastrite që jam, që nuk më del leku nga dora kollaj, për të thënë që gjithë ky publicitet nuk është bërë kryesisht nga fonde publike apo nga ndonjë fushat publicitare investuar nga qeveria. Ne po kemi investuar në infrastrukturë,
kemi investuar në restaurimet e qendrave, kemi investuar duke mbështetur bizneset, duke mbështetur agroturizmin, duke mbështetur fermerët, duke ndërtuar rrugë, të cilat kanë shtuar qarkullimin aksesit. Pastaj, pjesa më e madhe e publicitetit është janë përshtypjet e turistëve, gazetarëve, vizitorëve të cilët vinë, kënaqen, tregojnë. Edhe fal rrjeteve sociale që kushtojnë 0 lekë, çdo kush tregon përvojën e vet, tjetri që e lexon e rimer. Dhe gjitha jo që po ndodhë në mediat ndërkombëtare, ku tashmë e nisëm një anarin me, po thuaj se një artikull çdo ditë në një mediat madhe, sot jemi në 3-4 reportaje artikuj, të klikohen cilat, mësa duket, Shqipëria. Shqipëria e klikushme. Kjo lloj sinergjie krijon atë që quhet qafa e pazarit, totalisht e restauruar, me fasada të reja dhe privatet që kanë ndërtu hotele, lokale. Kërënca festa është bukra, këtu po... Kemi kohë natën, pastaj është për rinin. Ajo pastaj është pjesa, jo pse, ajo është për gjitha moshat. Po shumë, po pa tjetër. Unë nuk di që kërcimi apo gëzimi i festës të ketë kufi moshe. Jemi në javën e dytë të gushtit dhe ne... Gjithë stafi i pushime on top kemi prej fillimit qershorit që bredhin pëllëm për pëllëm, kryesisht zonën e jugut, Jonin, çdo vit me më shumë investime, çdo vit me më shumë vizitor, por çdo vit dhe me më pak shqiptar. Nuk di, a është shqetësim? Ka më pak shqiptar, ka më shumë të huaj. Në vitin e kaluar, ne kemi pasur 7.5 milion vizitor vetëm të huaj, krahasuar me 2.8 milion shqiptarë që jemi ne, si kur të dalim të gjithë me pushime në të njëtëm ko, sigurisht ata janë më shumë. Tani, këtë vit, kemi praktikisht një rritje progresive. Vetëm në 6 muajt e parë, kishim 33% më shumë vizitorë të huaj, se sa e njëta periudhë e vitit ka duar. Nëse deri para disa vitesh, për një turist vizitor shqiptar ose pushues shqiptar kishin një tuaj, pastaj një shqiptar, tre, një, katër. Tani kjo shkon në progresion dhe ne të dy në kërkim të hijes në këtë orë të vapës zgjodhëm një cep për të ulur e shikon që në mënyrë jemi vetëm ne të dy shqiptarë dhe krejt të huaj. Ne jemi të rrethuar vetëm nga tuaj. Tani kjo është merit e shqiptarëve që jemi kaq të mirë, e Shqipërisë që është kaq e bukur, e shërbimeve që përmirësohen. Edhe ofertës që pasurohet. Është thënë gjithnjë që Shqipëria ka potencial gjithvjetor turizmi. Në ç'pik të këtij skenari gjendemi në 2023-shin? Jemi në një pikë shumë të mirë, por ende jo plotësisht 12 muaj. Shqipëria është një vend mesdhetar, është një vend bregdetar. Dhe tradicionalisht edhe ne vetë e kemi konsideruar gjithmonë destinacionin e pushimeve bregdetit. Viti që ka bërë kthesën për turizmi që shkon për te bregdetit është viti pandemisë. Mund të duket pak e çuditshme, por ishte pikërisht viti kur ne filluam dhe ishte mars. Zbulonin malet. Ishte mars, ishte prill, kur ne morëm malet. Ne morëm malet, morëm lumenc, morëm pyet, shkuam në fshat, filluam të kuptojmë që kemi një ofertë të jashtëzakonshme për te bregdetit. Dhe kjo pati dy kahje. Do më thënë, vetë vizitorët filluan të shëtisin në një pjesë të teritorit që si shimësuar tradicionalisht atë bonin, po nga ana tjetër, ata që na prisnin, fermer, hotelet e vogla, bashkit e vogla, kuptuan që ka një potencial që nuk është thjesht për konsum, pra nuk prodhojmë domate, fruta, perime, mjalt, raki dhe reçel, vetëm për konsum dhe vetëm për t'i shihen. Por mund t'i përdorim si një atraksion turistik jashtëzakonshëm. Tani kjo ka shkuar paralel kjo lloj strategjie me të gjitha financimet dhe mbështetjet që kemi bërë në politikat tona gjithë sektorit agroturistik. Qoftë me firmë me ato skemat e financimit, qoftë duke nxitur ndërtimin e bujtinave në bujqësi. E gjitha kjo ka krijuar tendenca të reja dhe në momentin që ne i shpalosëm sigurisht të rrohen syrin e vizitorëve të huaj, të cilët janë në kërkim të pashtershëm, po e themi të shtigjeve të panjohura. Pikërisht se kërkesa për një gjë të tillë është shtuar, dhe po t'i referohemi statistikave të vitit kaluar, 41% e vizitorëve të huaj kanë preferuar turizmin malor në pikë të verës. Kanë preferuar veriun e Shqipërisë, pra malet e Valbonës, Thesin, Dukagjinin, janë destinacione të reja. Dhe kjo frymëre kërkon kohën e vetë, sepse është një kohësisht investim, është informim, është edhe edukim.
nuk mjafton të kemi natyrë të bukur. Nuk mund të krenohemi vetëm se natyra është e bukur. Pse na e ka dhënë Perëndia? Po ashtu nuk mjafton të themi që hahet mirë. Këtë e bën biznesi. Nuk mjafton të themi që po ndërtojmë rrugë, sepse këtë e bën qeveria me investime. Na duhet sinergjia e të gjithë këtyre dhe të gjitha këto bashkë për mua janë edukim me një sektor të ri që sapo ka filluar të shkaloset. Dhe që është bërë për mashallah. Është bërë për mashallah. Mirela Kumbaro, ju vetë, ku preferoni të pushoni? Dhe dua dhe një top 5 destinacioneve që do t'i rekomandoje një të huaj, një mikeshe, një mikut që vjen nga jashtë për të vizituar Shqipërinë. Pyetjen e parë ja bëhet Mirelës, përgjigjja ime do jetë shumë subjektive. Këtu ku jemi? Përgjigjja ime është këtu ku jemi. Sigurisht, po unë e di që jam shumë subjektive në këtë gjë dhe kjo lidhet edhe me faktin që e njoh shumë mirë, edhe që befasohem dhe vetë, ndonë se vitë gjdo javë, për punë apo për kënaqësi, befasohem... Nuk dhe ngellë të hatri për metit? A, kur thash këtu, në kam parasysh gjithë qarkun. Mund të flesh një natë në Gjirokastër, mund të flesh një natë tek hoteli në ujtë ftohtë, mund të shkosh të flesh në përmet, por ama ke mundësin gjatë ditësh të shtrish një hartë fantastike për të shëtitur që nga ujra termale të bënjës në përmet. Mund të shkosh në Kurvelesh, sepse rruga panoramike është e jashtëzakonshme, mund të shkosh madje deri lart në Nivicë, ku ka edhe disa formula të reja ekoturizmit të nivelit të lartë, të bëra dhe të investuara nga Suedez. Kjo është interesantja. Po është Saranda shumë afër, pra më duket se më that pak më parë, ore kjo Gjirokastra me kaq shumë njerëz, detin ku e ka? E ka vetëm 40 minuta larg. Aq sa e kanë edhe Tiranë si Durrësin. Prandaj deri dje në përmet ka pasur një kështu një batut. Edhe madje në përmet e shkruan sa për hyn e këtë shkruar të madhe. Në përmet kemi gjithçka përveç detit. Tani do t'ju kërkoj bashkista Heqi, sepse praktikisht deti na është afruar. Një nëpërmjet rrugës së Lumit Vlorës, për që të nxjerr drejtën që paron, dy nëpërmjet rrugës së Kardiq Delvinit që të çon drejtën në Saranë. Sepse Gjirokastra, Përmeti, Tepelena, Dropulli, Dibohova që është një qytet shumë i vogël këtu, por shumë i këndshëm, Memalia që është komplet buzëvjosës, të japin mundësinë që të bësh turizëm gjatë gjithë vitit. Jemi në momenti ku nga një vit në tjetri shkojmë nga 5, 6, 7 muaj kemi mbrit. Ka filluar në mars dhe përderisa hoteleria në gjithë Shqipërinë është tashmë e prenotuar deri në tetor, do me thënë që po mbrit. Dhe pastaj filluar një loj turizmi tjetri që lidhet me Krishtlindje, lidhet me fesat e vitit ri, lidhet me familjarët tanë që vinë nga emigrantë, të cilët janë dhe ata turistë. Dua ta theksoj këtë, sepse shpeshherë kur kemi shprehur shifra, jemi sulmuar pse përmend në këto shifra emigrantët, sepse ata janë rezident në një tjetër vend. Dhe turist është çdo njeri i cili shkon në një vend tjetër ku nuk është rezident, pra ku nuk qëndron, ku nuk paguan taksat, por rri për një kohë të shkurtër, sepse shpenzojnë ekstra para për hotel, për karburant, për restorante, për të vizituar etj. Etj. Ndërsa për të përgjigjur tani pyetjes që me siguri dhe katër të kanë ngelur. Ju ja bët ministres. Tani unë besoj edhe kjo ka një dozë subjektiviteti, por unë do theksoja që Valbona është një mrekulli e jashtëzakonshme. Edhe unë atje kam vizituar bujtina të hapura nga Tropojan, të cilët kanë pas emigruar në Europë. Janë kthyer dhe aty kanë hapur bujtina ku kanë kombinuar eksperiencën e tyre me gjithçka është lokale. Do veçoja gjithashtu një tjetër destinacion fantastik që është Lumi i Shalës. Lumi i Shalës si është zonë mbrojtur, të cilin në fakt kemi mbrit ka e pika që tashmë vërtet duhet të mbrojmë dhe nga turizmi masiv. Mm-hmm. Sepse këto vëndet e bukra duhet i kurset. Do të veçoja gjithashtu, sigurisht Gjirokastër në tash, do u bëm tre, do të veçoja Syrin e Kaltër, ku kemi kryuar një infrastruktur të re. Syri Kaltër vetë, pra ajo njolla Kaltër, që është pikërisht burimi, ka një statusi më të lartë të mbrojtjes, që është monumenti natyrës. Është rezervimi, konservimi, mbrojtja me lartë që mund t'i bësh një pasurie natyrore. Nëse aty e përdorim si plazh, ai rrezikon të dëmtohet. Që nga bakteriet dhe elementë të ndryshëm të cilët do të prishin atë ngjyrën e kaltër, deri tek fakti që ndotët. Ne e kemi rrethuar me parmaqe, kemi vënë tabela. Unë e kuptoj tundimin shumë të madh kur është shumë vapur të lar, po duhet të kemi më të madh tundimin edhe ndjesinë për ta mbrojtur.
kjo ishte kështu si një leksion përpara për syrin e kaltër. Okej. Dhe ta jap dhe të pestën. Ta japim edhe të pestën. Unë besoj që për turistët e huaj sidomos do të ishte një destinacion fantastik Tirana. Tirana deri 5-6 viteve më parë nuk ka qenë destinacion turistik. Ka qenë ndales, sepse aeroporti ishte aty, sepse makina, sepse taksit, sepse hotelet, sepse qendra, por është destinacion turistik jashtëzakonshëm për shkak të kalendarit kulturor shumë të pasur. Është destinacion turistik se është një lloj laboratori i arkitekturës moderne dhe kjo është e bukur e Shqipërisë. Vetëm në 2 orë ke Gjirokastrën me arkitekturën e periudhës Osmane, ke Butrintin e lashtë dhe ke Tiranën arkitekturën moderne të shekullit të 21. Dhe pa diskutim, ke një atraksion më vete që është kulinaria. Pra, zgjedhja e kuzhinierëve, e kuzhinave, e restoranteve, e bareve, eksperimenteve gastronomike në Tiranë është një lloj pakete në cilën rallë gjen në vende tjera, kudo me cilësi shumë mirë. Jemi në fund, sigurisht se tham dhe nisëm bisedën tonë, gjithçka që kemi folur deri tani ishte si pasojë një ngacmimi të eksperiencës së këtij programi në terren. Unë flas rreth realitetit, paktën atë që shohim edhe ju referuam pak më parë mediave sociale. Ksamili është reklamuar si Tajlanda shqiptare. Ka patur turistë të zhgënjur që kanë ardhur në Ksamil dhe kanë gjetur mbeturina dhe plera në rrug. A është shqetësuese kjo? Unë e di çfarë cilit fakti referoheni. Ju referoheni një video të gjysmës së parë të qershorit. E vërtet. Ku disa turistë të huaja filmuan edhe i hodhën në rrjet. Ktu vim tek një problem të cilin unë nuk e fsheh, edhe jo vetëm nuk e fsheh në ekranin tuaj, por bjem dakord që edhe në faqet e mia sociale unë nuk ka ditë, janë shumë tralla ditët ku unë të mos flas për këtë problem. Me çfarë përballemi? Thash pak më parë, jemi 2.8 milion banor dhe papritur ne në periudën e kulmit të sezonit. Shumë fishore. 5 fishohemi si popullsi. Që do të thotë 5 fishohet dhe volumi i mbetjeve, por duhet ta pranojmë. Kjo nuk mund të jetë një luftë e fituar në qoftë se ne presim që ne të hedhim plera dhe dikush tjetër të mbledhë. Unë mendoj që ne duhet fillojmë që ne të hedhim më pak plera. Ne të reduktojmë, jo çdo gjë që ne konsumojmë është për plera. Dhe ne secili të kujdeset për plerat e veta, ti paketoj dhe ti çoj vetëm në destinacionet dhe në koshat e caktuara për këtë punë. Bashkinë e Sarandës ku fshihet dhe Ksamili, bashkinë e Himarës, bashkia si vjetë dhe Vlorës, e Rogozhinës, e Durrësit dhe Kabajës janë pjesë e një programi që financohet nga qeveria shqiptare ku dy fishohen forcat pastruse nëpërmjet agjencisë kombëtare të Bregdetit. Por kemi një problem shumë të madh ne vetë si njerëz me territorin. E konsiderojmë që çka është publike, unë mund ta kish trajtoj. Do të thonë ne jemi çdo natë në territor, nuk e fsheh, duke gjuajtur në një farë mënyre biznese të cilat dalin fshehurazi, përfaqësues biznesesh, marrin plerat nga makina e tyre, lënë buzëtuarit dhe ikin si kusarë. Rim, i filmojmë, kemi vendosur kamera, nuk do tolerojmë askënd, do jemi shumë të rep dhe ne po përgatitemi për forcim të gjobave ku bëhet fjalë për ndotin e mi. Është krim mjedisor, po kjo kërkon shumë edukim. E di, është shumë e lehtë të pastrosh kilometrat e tëra, se sa të pastrojmë këto 10 cm brënda kokës tonë. Kjo kërkon një punë të gjatë, kemi fituar beteja, po ende jo luftën. Urimi im për këtë sezon dhe ishte që mos ketë as incidente që i kemi parë vitet e shkuara. Dhe besoj që ne kemi marrë jashtëzakonisht masa të forta, nuk lejojmë asnjë operator turistik detar të dali në hapësirat ujore pa certifikim, pa kolaudim dhe pa gjithë dokumentacion e dur për mjetet e lundrimit që a i përdor, të tipit skafe, jet ski e tjerë. Janë në të gjitha plazhet, bovat, ato tapat kufizuse, respektohen. Nuk ka më jet ski. Në momentin më të parë që një i marrë, po e quaj të madhë, se s'di si ta quaj ndryshe, guxon, ta kaloj, dhe ta afrohet në pjesën ku janë pushuesit që notoj, flota e re e policisë që ne kemi vënë. Do i kemi takuar në mes të detit. Në mes të detit me jet ski vim brenda pak minutave për të marrë masat e dhura. Dhe unë sinqerisht jam shumë falendëruese policisë së shtetit për këtë rigorozitet. Prandaj them që jemi shumë më mirë se sa vjet, por
Tani e dim ku i kemi pikat për t'i përmirësuar. Nga vitin në vit më mirë. Ishte kënaqësi edhe për mua të kalonim bashkë kohë këtu në Gjirokastër dhe ndanim disa biseda rreth turizmit që ne e kemi shijuar me të drejtën gjatë këtij viti. Shumë faleminderit që na erdhët në Gjirokastër. Mua vetëm këtu mund të më gjenit në ditë të veçanta, por ashtu sikur se jam tërkohën dhe sidomos në Bregdet, por me telefonin tim dhe me gjithë stafin e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, jemi kudo në për Shqipëri. Në çdo moment që mund të më kërkoni, unë mund t'ju raportoj direkt çfarë ndodh në Pogradec, çfarë ndodh në liçenin e Shkodrës apo në Korçë. Shumë përshëndetje nga Gjirokastër. Faleminderit shumë. Dhe si të mos bësh gëzuar për një sezon turistik të tillë, aq më tepër kur ke afër një Henneken. 150 vjet Henneken, po nuk e kemi vetëm ne afër, është prezent në 192 shtete të botës. Si vjet është 150 vjetori. Ne gjatë këtij sezoni jemi freskuar dhe kemi shijuar momente argëtimi, feste pafund me Henneken. Cheers. Cheers, thank you Heineken. Kthehemi pas publicitetit.